Valbona Mema ditën e sotme në shtrat e duke bërë bisedë me Kjarën dhe Luizit, ka shtrënguar fort një bluze e cila jo mendonte se është e Efit, madje i kujtonte dhe erën e saj, madje e ka përqafuar aq shumë sa tha. Mban era e gocës time për Efim, ndërkohë Luizi në atë momente duke i dëgjuar shprehet. Ajo është bluza ime dhe pa diskutim që era do t'jetë imja. Valbona e ka hedhur dhe me të qesh në atë momente ka plasur gazi mes të treve. Në krevat të cilët kanë qënë duke biseduar dhe kujtuar Efi në atë momente që t'i bashkohej bisedës së tyre.